Trajneri i kombëtares shqiptare Silvinjo ka postuar një mesazh në rrjetet sociale kushtuar grumbullimit të fundit të kuqezinjve me ndeshjet e tetorit që u mbyllën me sukses. Ai ka cilësuar si të rëndësishme dy fitoret ndaj Serbisë dhe Jordanisë, por jo vetëm ato. Sapo kemi mbyllur një tjetër periudhë të shkëlqyer së bashku me rezultate shumë pozitive, jo vetëm për shkak të dy fitoreve të rëndësishme, por gjithashtu dhe përpjekjen për performancën, përkushtimin dhe bashkëpunimin e të gjithëve. Gjithmonë me shpirt dhe zemër, Forca Shqipëri, shkruan trajneri i kuqezinjve. Trajneri i njohur serb Milovan Gjoriç ka hedhur dyshime për mënyrën se si Serbia u mposht ndaj Shqipërisë në Leskovac. Në një intervistë për mediat vendase, ai ka lënë të kuptohet se ka dyshime që ekipi ka dhënë maksimumin në humbjen përballë kuqezinjve. Unë isha në Leskovac e pashë ndeshjen. Kanë kaluar disa ditë, por jam ende i sëmurë prej saj. Kam një shije të keqe në gojë, nuk di çfarë të them, një ndeshje e çuditshme në një atmosferë të çuditshme, ndjehem keq, lojtarët tanë hynë në fushë ndaj Shqipërisë pa shumë emocion. Ishte e dukshme që nga fillimi. Pse? Nuk e di. Ata bënë gabime të pabesueshme. Mua më pëlqen Milosajevic shumë, është një xhevahir. Ai bëri gabim që në minutën e parë dhe nuk doli më nga ngërçi. Gjatë 90 minutave ndodhën gjëra jo futbolli, kur i gjithë skuadra, njëlloj si ndeshja ndaj Panathinaikosit në Athinë, sikur ta kishin kopjuar, tha ai. I pyetur më pas se mos kishte ndodhur gjë me lojtarët serbë, si në rastin ku ata pretendojnë se janë helmuar me dashje në ngjarjen e Athinës në vitin 1971, Gjoriç aludon se kishte diçka tjetër. Jo, padyshim nuk i helmuan, por ishte sikur diçka kishte ndodhur. Kishte një ndjesi të keqe, një ndeshje e çuditshme, ata mund të bëjnë shumë më shumë. Ishte e gjithë skuadra, e gjithë skuadra u ndal. Nuk është problemi kur ndalet një ose dy lojtarë, por e gjithë skuadra. Kështu vijnë ditë të tilla në futboll dhe kjo ndodhi në momentin më të rëndësishëm dhe më të vështirë. Nuk do të thosha se lojtarët tanë nuk deshën. Nisi keq dhe mbaroi keq. Pritej fitore, por ata ishin të frikësuar për një rezultat negativ. Nuk ishin të sigurt në vetvete dhe ajo që ndodhi, ndodhi. Dushan Vlahovic humbi rastin e 100 në pjesën e parë, e çoi topin jashtë. Mitrovic luftoi, por nuk krijoi asnjë rast, nuk ishte mesfushë. Rëndësia e ndeshjes pat efekt mbi të rinjtë si Stankovic e Samardzic. E gjithë skuadra luajti në nivel, tha trajneri i cili në karrierën e tij ka drejtuar edhe Jugosllavinë.